الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Pas taj hapim lezër me madhërim për Allah në lartësuar, në salavatë për të dërguarin e ti. Hymë në vazhdimin e shpjegimit të librit tre parimeve të dietarit të madhë të islamit, Muhammed ibn Abdul Wahab, Allahu mëshiroft. Një figurë islame e përfolur gabimisht, herë me qëllim të keq dhe herë nga padituria. Por nësa ata të cilët dëshirojnë ta njohin me të vërtetë realitetin e këtij dietari, mjafton të lexojnë të paktën disa nga librat e tij dhe do të shohin se në to nuk ka ndonjë kundërthënie me Kur'anin dhe Sunet. Kjo në mënyrë të përgjithshme. Dhe nuk kemi për qëllim këtu se dietari nuk gabon asnjëherë. Por si ky, ashtu edhe dietarë të tjerë më të mëdhenj përpara ti dhe të tjerë që do të vinë pas ti, do të gjesh fjalë që u pranohen, por do të gjesh edhe fjalë që nuk u pranohen. Dhe kjo sepse njeriu nuk mund të dalë nga natyra njerëzore sado i ditur që të jetë. Dhe pagrabueshmëria në fe është një dhunti dhe cilësi që Allah e lartësuar i a dha vetëm të dërguarit të ti, alihi salatu wa salam. Pra zërku shi cili ka dëgjuar për të dietar mendime, fjalë, akuza, të padrejta, që dhe do të ditë vërtetën, mjafton të lexoj librat e ti dhe do të shoh se ajo që ka dëgjuar është krejt e gabuar. Librat e tij janë dëshmi e gjallë që vërtetojnë se akidja e dietarit është ajo akide që përmendet në Kur'an dhe në Sunetin e Profetit alayhi salatu wassalam. Ndër këto libra është edhe ky libër i vogël në rreshtat e tij, në faqet e tij, por tepër i dobishëm dhe tepër i madh dhe që është tre parimet. Dhe këtë libër, ky dietar e ka rishkruar disa herë. Dhe në çdo herë e shpjegonte apo i drejtohej një kategorie të caktuar të shoqërisë. Për shembull, do ta gjesh të libër të shkruar edhe me gjuhën popullore, pra jo me fjalët e standardës së arabishtes, por me terma që përdoren në një zonë, në njëra zonë, në një zonë tjetër, me dialekte, me qëllim që të arrijë dobia, pra njerëzit të mësojnë cili është Zoti i tyre, cila është feja e tyre, dhe cili është i dërguar i tyre alaihi salatu wassalam. Prandaj dhe muslimani kur bën dallë, të duhet i drejtohet njerëzve në atë mënyrë, me atë gjuhë, me atë stil që ata arrijnë ta kuptojnë dhe ty ta përcjellin të qartë mesazhin. Sepse qëllimi me të dallë është mësimi dhe udhëzimi i të tjerëve. Prandaj thot Allahu subhanahu wa taala: "Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahu." Çdo dërguar që ne e dërguam, thot Allahu i lartësuar, e dërguam atë me gjuhën e popullit të tij që ai t'u sqaroj atyre, pra t'i mësoj atyre të vërtetën, t'u tregoj atyre të gabuarën në të cilën janë. Ndër të tjera, në vazhdim të leximit dhe shpjegimit të këtij libri, thot autori Allahu mëshiroft, nëse të pyesin ty se cilat janë ato tre parime që njeriu i ka obligim t'i njohë, thuaj: ato janë njohja e njeriut Zotin e ti, fenë e ti, dhe të dërguarin e ti, Muhammedin alaihi salatu wassalam. E nëse të pyesin ty se cili është Zoti yt, thuaj: Zoti im është Allahu,
i cili më krijoi mua dhe krijoi të tërë krijesat e tjera me mirësinë e tij. Ai është i adhuruar im dhe unë nuk kam të adhuruar tjetër përveç ti. Dhe argumenti për këtë është fjala e Allahut të lartësuar, Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Dhe çdo gjë tjetër përveç Allahut është krijesë dhe un jam ndër këto krijesa. E nëse të thuhet ty, pra të pyesit, në çmë mënyrë e njohë Zotin tënd, të thuaj e njoha nëpërmjet ajeteve dhe krijesave të tij. Dhe nga ajetet, shenjat e Allahut janë nata dhe dita, dielli dhe hëna, ndërsa nga krijesat e tij janë shtatqiet dhe çfarë kanë ato, dhe toka dhe çfarë kanë ndërmjet tyre. Argumenti për këtë është fjala e Allahut të lartësuar, wa min ayatihi al-layl wan-nahar والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. Pra shenjat e Allahut është nata dhe dita, dielli dhe hëna. Prandaj mos i bëni sejdë diellit dhe as hënës, por bëjni sejdë vetëm Allahut, i cili krijoi ato, nëse jeni që vetëm atë adhuroni. Dhe gjithashtu thot fjala e Allahut të lartësuar, inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al'arsh. Yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi-amri ala lahul khalqu wal-amr tabarakallahu rabbul 'alamin. Vërtet, Zoti juaj është Allahu i cili krijoi shtatë qiet dhe tokën në 6 ditë. Më pas qëndroi mbi arshin e tij. Dhe nata e rëson ditën. Dhe ajo e ndjek atë. Dielli, hëna, yjet, të gjitha këto janë të nënshtruara me urdhërin e tij. Prandaj krijimi dhe urdhri i përkret vetëm Allahut, i lartë madhëruar është Allahu, Zoti i botrave. Dhe thotë më pas autori, dhe Zoti është i adhuruari, dhe argumenti për këtë është fjala e Allahut, ja e juhannasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. O njerëz, adhurojeni vetëm Zotin tuaj, i cili ju krijoi juve dhe të tjerët që ishin përpara jush, me qëllim që ju të ruheni. Është ai i cili e bëri tokën për ju shtroj, ndërsa qiellin e ndërtoi mbi ju dhe zbriti prej tij ujë me të cilin bim dhe fruta të ndryshme si ushqim për ju. Prandaj mos i bëni Zotit me vetdije të tjerë zota të tjerë të barabartë, ndërkohë që ju e dini pra që ai nuk ka të barabartë me të. Thot Ibn Kathiri, Allahu më shiroft, në lidhje me këtë ajet kuranor, se ai i cili krijoi këto është ai i cili e meriton adhurimin. Pra ai që krijoi tokën, qiellin, shiun që zbret prej qiellit, bimët, gjallësat, me të cilat u jitën nga shiu, që lëshon Allah, atëherë krijuesi i tyre është ai, është edhe ai që meriton adhurimin. Kjo është pjesa e vazhdim të leximit të librit. Shohim vëllezër, fillimisht se autori, Allahu mëshiroft, e përmend apo e fillon këtë pjesë të tekstit të shkruar nga libri, duke përmendur tre parimet, tre bazat, që janë njohja e Zotit,
njohja e fes dhe njohja e të dërguarit të tij, të Allahut pra alaihi salatu wassalam. Dhe njohja e tyre është obligim për çdo muslim, për çdo njeri. Është obligim, pra çdo njeri ka obligim ta njohë Allah, krijuesin e tij. Çdo njeri ka obligim ta njohë fenë e Zotit. Dhe çdo njeri ka obligim ta njohë të dërguarin e Zotit. Qoftë ai mashkull apo femër, qoftë ai i madh apo i vogël, qoftë ai sundimtar apo i sunduar, qoftë ai me shkollë apo pa shkollë, qoftë ai i pasur apo i varfër, kushdo qoftë. Çdo njeri e ka detyrë ta njohë Zotin e tij, krijuesin e tij. Ka disa njerëz të cilët mund të jenë të thelluar në diturit që i përkasin dynjas, filozofi, apo në shkencë, edhe mendojnë se me të bagazh të dituris që kanë mund të njohin të fshetat e natyres, të fshetat e universit, apo shkojnë akoma dhe më larkë duke menduar se mund të njohin tani edhe çështjen e shpirtit, apo se çfarë ka pas vdekjes. Prandaj japim mendime për gjigje nga më të ndryshmet shumë larg të vërtetës që na përmend neve krijuesi në Kur'an dhe i dërguarit i alaihi salatu wassalam në sunet. Njerëz të tillë, edhe pse kanë janë të thelluar në dituritë e dynjas, mund të kenë grada shëndetësore në studime, njëra kërkime shëndetësore njëra pas tjetrës e tjerë. Nëse nuk kanë njohuri nga shpallja, nga drita që solli Allahu, ata nuk mund t'i përgjigjen një pyetje sa e thjesht, aq edhe rëndësishme dhe madhështore, dhe që është cili është Zoti yt. Dhe do të filloj të thotë, shiko, Zoti është një fuqi mbinatyrshme, jo të ndej, jo andej, duke dhënë teori, interpretime në më të ndryshmet, duke bazuar në arsyen e tij apo në arsyen e të tjerëve përpara tij, për filozofëve që kanë ekzistuar gjatë kohërave dhe kanë folur për Zotin. Shumë prej tyre kanë mohuar, ashtu siç ka shumë prej tyre që e besojnë, por në një mënyrë krejtësisht të gabuar. Në një mënyrë krejtësisht të gabuar. Pse? Sepse janë përpjekur ta njohin Zotin thjesht nëpërmjet arsyes së tyre dhe jo nëpërmjet shpallit që solli Allahu subhanahu wa taala. Kul in ihtadaytu fa bima yuha ilayya rabbi. Thot Allahu i lartësuar, thuaj, nëse unë jam udhëzuar për ti, atëherë ky udhëzim është me shpalljen që më solli Zoti im. Shpalljen që më solli Zoti im. Dhe njeriu nuk mund të arrijë ta njohë as veten e tij, dhe as Zotin e tij, nëse nuk studion, nëse nuk i përmbahet, nuk i ndriçon mendjen dhe zemrën e tij me shpalljen e Allahut të lartësuar. Prandaj vëllezër, njohja e këtyre tre parimeve, sidomos në kohën e sotme, ku njerëzit duke u dhënë pas materializmit, duke u dhënë gjithmonë më shumë pas asaj që është fizike dhe duke harruar shpirtërore, mendojnë se vetëm të kajo që është materiale, duqme, preqme, mund të gjenjë përgjigje për çështjet e tyre, apo mund të gjenjë kënaqësinë e tyre. Dhe i mbështeten anës materiale, dhe mendojnë se ajo dhe t'i shpëtoj, dhe t'i ndryqoj, dhe t'i qoj për para. Njëtë mendojnë dhe djali Nuhut. Kur Nuhu alaihi salam eftoj djalin e ti në adhurim në lënin e kufrit, i dhujtaris dhe pranimin e tauhidit deri në momentet e fundit, ja buneje irkem ma'ana, o djali im, hajde hyp me në anije, pra hyp bashkë me besimin për Allah, me tauhidin për Allah. Cila ishte përgjigja djalit e ti? Kale se awi ila gjebel, ja asimuni minel ma. Jo tha, por unë do të ngjitem, ati mali do të strahohem në të, dhe ai do të më mbrojnë nga përmbytja. Pra mendoj se ana materiale, mali,
do ta mbronte nga dënimi i Allahut të lartësuar. Njëhet shumë shtete sot, individ, qeveri, mendojnë se zhvillimi që kanë arritur ecja përpara në teknologji, në mënyrën e ndërtimit të banesave, godinave, rrugëve e tjerë do t'i mbrojnë nga përmbytjet, nga tërmetet, nga shkatrimet masive që sjell Allahu në tokë. Mendojnë se do t'i shpëtojë. Shumë mendojnë dhe japonezët. Derisa ndodhe i tsunami i frikshëm. Derisa ndodhe i tsunami i frikshëm që njërë nga shtetet më të zhvilluara, më të fuqishme, që planifikonte të ndërtonte ndërtesa mbi tokë lartë në hapësirë, pra mjaftoi me masë e madhe uji, deti, që i rikthente ata 10 vite mbrapa apo edhe më tepër. Dhe ajo që ndodhi atje është mësim për gjithë botën, ajo që ndodhi atje. Patëm çu duhet ta shohim muslimanin. Për ne vlezër, nuk duhet të neglizhojmë njohjen e këtyre tre çështjeve të mëdha. Ne si musliman, t'ja rikujtojmë vetes tonë, t'ja mësojmë familjeve tona, t'ja mësojmë njëri tjetrit. Por edhe njerëzit të cilët i ftojmë në islam, i ftojmë nëpërmjet këtyre tre parimeve. Që normalisht gjëja kryesore dhe e parë në të cilën e fton tjetrin është të njohë Allahun. Sepse edhe krishterët thonë që e njohim Zotin, por janë krejtësisht paditur për Allahun e lartësuar. Duke thënë se ai ka fëmijë. Dhe duke bërë pejgamberin e Allahut Isa ibn Alayhis salam birë të Zotit, të barabartë me Zotin, dhe se nuk mund të shpëtosh, dhe nuk mund të mëshiroj Zotin vetë se duke adhuruar birin tonë ata. Njëtë gjë bëjnë edhe Bektashit, të cilët thonë se nuk mund të arrish tërë Zotin vetëm se në përmjet të ashoquajtur shenjtor të tyre, duke i shtyrë njerëzit në idhujtari. Jo vetëm kaq, por edhe çdo kush që mbav nuska, hajmali, beson në disa besytni, dhe gjitha besytnin janë të kota, ai nuk e njeh Zotin. Se po ta njohë me të vërtet Allahun e lartësuar, dhe ta pranoj atë gjë me zemrën e tij, atëherë nuk do të jetë i përlyer me shirk dhe me kufër. Prandaj nevoja e njerëzve për këto tre çështje vlezër është emergjente. Është nevoja më e madhe parsore. Është emergjente sa njerëz rreth nesh në vendin ku qëndrojmë, punojmë, jetojmë, vdesin dhe nuk dinë, jeton 70, 80 vjeç, 60 vjeç dhe nuk një Zotin e tij. Njohje të vërtet flasë. Nuk një islamin, nuk një Muhammedin alayhi salatu wasalam, thjesht e di që ka qenë i dërguar apo pejgamber profet kaq. Por cili ishte mesazhi i tij, cili ishte personaliteti i tij, cili ishte morali i tij, cili ishte qëllimi i dërgimit të tij? Ndajmë, krejtësisht jashtë. Prandaj edhe tavja jonë vëllezër këtu duhet të fokusohet. Të këto tre çështje, të këto tre baza, parime, kryesore të islamit. Sepse në përmjet tyre, arrihet shpëtimi dhe lumturia e njeriut. Jo thjesht në përmjet njohjes, por edhe të i përmbash kuptimeve, mesajeve, domethënjes të tyre. Sepse edhe i dhujtarët ara në Mekë e dini, kush është Allah. E dini që po të thoni la ilaha illallah, atëherë duhet ta braktisni adhurimin e idhujve. A kuptoni këtë gjë, ndryshe nga të sotme. Por këtë njohuri që kishin, nuk i mjaftoi ata për të shpëtuar. Dhe asë njohuria që e besonin dhe e dinin që zotat e tyre nuk krijonin, e dinin këtë gjë, dhe e besonin që vetëm Allah u krijon. Por këtë dituri e pjesme, nuk i shpëtar ata. Prandaj nevoja e njerëzve për të tre çështje është e madhe. Dhe sepse këtojnë edhe tre pyetjet e varrit, vëllezër, si zgjen në hadithin e Baraj ibn Azib radiallahu ta'ala anhu, ku profeti alayhi salatu wasallam tregon
Se ku njeriu të vendoset në varrin e tij dhe më pas t'i vinë dy melajke dhe t'i bëjnë tre pyetje të mëdha, që janë tre bazat që trajton autori në këtë libër. Cili është Zoti yt? Cili është feja jote? Cili njeriu dërguat tek ju? Pra jeta e varrit të tij, jeta e ahiretit të tij fillon pikërisht me këto tre pyetje. Fillon pikërisht me këto tre pyetje. Dhe nuk mund të arrijë çdo njeri lumturinë, qetësinë, të shpëtojë nga anët brenda shqetësimet, streset e dynjas, vetëm se nëpërmjet njohjes së këtyre tre çështjeve dhe kuptimit të drejtë të tyre, besimit pa hezitim, pa lëkundje, pa mëndyshje të kuptimeve, domethënieve që ato përmbajnë dhe të vepruarit me to. Thot profeti alayhi salatu wasalam në hadithin e njohur, dha ta ta'am al iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammedin sallallahu alaihi wasalam nabiyyan. E ka ndjer ëmbëlsi shijen e imanit ai i cili është i kënaqur që Zoti i tij është Allah. E pranon me kënaqësi këtë gjë. Feja e tij është Islam. Edhe i dërguar i ti është Muhammedi a.s. Në ta ditë, profeti a.s. nëse më në të rëndë dhe vlezër që imani ka shije. Pra nuk është diçka abstrakte, që nuk le gjurëm, që nuk ka ndjesë, që nuk e ndjenë njëri ju. Jo. Por është një çështje që le gjurë në zemër dhe të cilën e vërteton vepra. Pikërisht për shkak të imanit tek Allahu i lartësuar besimin, sa njerëz kanë ndryshuar jetën e tyre. Pra nga pa besimtar në besimtar, apo nga njerëz gjakatar në njerëz të mëshirshëm, nga gjunaqtar në të devotshëm, nga zullumqtar në njerëz të butë, të dobishëm për të tjerët. Dhe shija e imanit është ëmbël. Shija imanit është ëmbël. Si mund të arrijë këtë njeriu? Thot profeti alayhi salatu wasalam, ai i cili e pranon me kënaqësi që Zoti i tij është Allahu, parimi i parë. Feja e tij është Islami, parimi i dytë. Dhe i dërguari i tij është Muhamedi alayhi salam, parimi i tretë. Pra tre parime, madje tre parime me njohjes, kuptimin, besimin të tyre dhe të vepruarit me to arrihet ëmbëlsia, kënaqësia, rehatia, si në dynja, ashtu edhe në ahiret. Dhe jo vetëm kaq, për profeti alayhi salatu wassalam i kushton të kujdes të veçantë për tyre tre parimeve. Dhe i nxiste dhe i mëson të sahabët e tij dhe me anë të tyre tërë umetin që t'ja rikujtojnë vetës së tyre vazhdimisht këto tre parime. Si që të rëgën në hadithin e Saad ibn Abi Waqqasit, radi Allahu ta'ala anhu, se i dërguri Allahu sallallahu aleyhi wa sallam ka thënë, a i cili thot kur dhe gjën mu e zinin, është hëdu en la ilahi lëllah, wahdahu la sharika la, wa anna Muhammeden abduhu rasuluhu, radhidu billahi rabben, wa bil islami dinen, wa bi Muhammedin rasulen, gufira lehu dhenbu. A i cili thot kur dëgjën muezzinin, thot është hëdu en la ilahi lëllah, wahdahu la sharika la, e dhikri që bëm dhe në fund, pra vjen me dëshmin e që është edhe shtylla e parë e Islamit dhe themeli i fesë, i tauhidit, që i tërë adhurimi takon me mërinë vetëm Allah, të vetëm, dhe ai nuk ka ortak dhe shok në këtë gjë, dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij, dhe se pranon me kënaqësi që Zoti i tij është Allahu, feja e tij është Islami dhe i dërguari për të është Muhamedi, do t'i falen atij gjunat e mëparshme. Do t'i falen atij gjunat e mëparshme. Dhe gjithashtu në një tjetër hadith për të cilin ka fjalët e dietar, disa sartësojnë, disa jo, por kuptimin e ka të saktë, prandaj dhe e përmendim.
pjesë e dhikrit të mëngjesit dhe të mbrëmjes lezër të është që të thuash letra herë raditu billahi rabbe o bin islami dinen o bin muhammedin rasulen. Thot profeti alayhi salatu wassalam, ma min abdin muslimin yaqulu thalatha marratin hina yumsi au yusbihu raditu billahi rabba wa bil islami dinan wa bi muhammadin nabiyyan illa kana haqqan ala allahi an yurdiyahu yawm al qiyamah. Nuk ka ndonjë rob, njëri musliman, që thot tre herë në çdo mëngjes dhe mbrëmje raditu billahi rabban, ja, e pranojmë krenarësi që Zoti është Allahu, feja është Islami dhe Muhamedi është i dërguari, është detyrë për Allahu që ta kënaqë këtë njeri në ditën e kiametit. Në cilën ditë? Në ditën më të vështirë. Allahu na lehtësoj. Në ditën ku sado shoqëri të madhe të kesh pasur, fansa të shumë të kesh pasur, që më të bëni si të marrë pas te, sado pasuri, pushtet, sado ushtri të madhe të kesh pasur, atë ditë të kesh i vetëm. I vetëm. Dhe askush nuk mund të ndihmoj ty atë ditë. Dhe asfush nuk e ka mendjen të këty. Për zë njëri thot, vetja ime, vetja ime. A dit ku njëri ju do të balafaqohet me vitet e jetës të ti në dynja. Qfar ka thë, qfar ka bërë. Me liha dhe kitab, la ju madhiru sëngirat e mbële kebirat e hilla aksahe. Dhe dhe thot që janë që është mërë të liber, librin e veprave të gjithë e cilit, regjistrit. Që nuk pas të kalën as gjithë të vorbë, as të madhe pa përfshirë. Njëri u harronë, si veprat e mira, si veprat e fshia, si gjunafën, si të mira. Por Allah nuk harronë, o me kërën e rabbu të nësia, në Zotë ju të nëshë, harraq, nuk harronë. Allah subhanu të ala me gjithë atë i regjistronë, që vetë njëri u të ledzoj, librit e ti dhe ti gjejë si dëshmi. Dhe të mos pretendoj, apo të përpiqet të justifikoj veten e ti. Ja. Vepra që të bërë, filan dit, filan nën, me kre, me gjok, me cilën pra e tjerë. Ajë sa që ke thënë, ajë sa që ke bërë. O la, jëllën i morat për kanë hadet, në Zotë ju nuk i bëmë për drejtësi askuj. A ditë është dita drejtësisë, është dita për drejtësisë. Kushe mërë të dikër, partën si pasë, gjykimit për saktësinë e hadithit që ka dhënë disa dietar. Tre herë në mëngjesin e mbrëmjes, thot profeti alayhis salam, sa më shihni shpërblimin madhështor vëllezër. Allahu nga mirësia e tij ia bën detyrë vetes që ta kënaqë këtë njeri në ditën e kiametit. Pra në ditën kur tjerët do të shjerin vetët e tyre, do të kafshojnë vetët e tyre nga ai pitullim i thellë, pse nuk e pranuan udhëzimin e Allahut. Ty Allah do t'japi kënejsi, do t'japi qëtësi. Se, lezër, sepse kjo fjallë për mbalë tre qështjet e më dha, njojën Allah, besimin e ti, bindin, adhurimin e ti, njojën e islamit, ti përmbash, islamit, njojën e profetit Ali Saratu Saratu, së ta besash, ta duash, ta pranash, ti përmbash mësimeve të ti, hecësh në rrugën e ti e tjerë. Pra nuk është fjallë, thjesht bashkim gërmash, pandë një kuptim, por kuptimin që e përmban është madhështor. Edhe muslimani, kur e bërë të dhikër, dhe çdo dhikër, dhe kur lexon Kur'anin, dhe kur përmend Allahu, zemra e tij duhet të rrënqetet. Innama al-mu'minun alladhina idha dhukira Allahu, wajilat qulubuhum. Po idhe tulljet alihim ajatu, zëdhët hum imana. Besimtarë të vërtet janë ata, cilët, që kur përmendet Allahu u rënqethën zemrat. U rënqethën zemrat. Dhe kur lexohen ajetet e ti,
ushtohet besimi. Kush e ka këtë cilësi, ka iman, dhe zemër e tij është gjallë. Zemër e vërtetë. Një zemër e kushtuar, e sëmurë nga dynjaja, dhe dëshirat e përpjekjet e fruar për të. Një zemër e gjallë. Dhe shohim vëllezër se ndër të tjera nga pjesa e tekstit të autorit që lexuam, thosh autori, nëse të pyesin ty cili është zoti yt e tjerë, pra e shkruan në formë pyetje dhe përgjigje. Dhe kjo është shumë e bukur, kjo lloj mënyre e shkrimit të librit. Dhe ne tha më parë që autori të libër ka rishkruar disa herë, duke i drejtuar se cilës kategori të shoqërisë, edhe për fëmijët, e ka përshtatur. E ka rishkruar në tjetër mënyrë edhe për fëmijët. Dhe kjo nga përpjekja e madhe autorit i dietari Allah më shëroh për përhapin e tauhidit. Për përhapin e tauhidit të gjop shtres dhe kategori nivelli shoqërisë. Prandaj dhe muslimani kur i drejtohet poplit, nuk duhet i drejtohet me fjalë që si merr vesh masa. Duhet menduar se këtë gjë e shfaq veten e njëri të kulturuar, të ngritur e tjerë, jo vetëm. Komunikimi është mjet, me cilin ti do të arrish një qëllim. Prandaj zgjidh mjetin e duhur, që të arrish qëllimin dhe frytin e duhur, që është udhëzimi njerëzve. A zi një komunikim të denjë që masa e kupton. Që masa e kupton. Ndryshe është nëse flet me një kategori njerëzi që e mbajnë vetën lartë dhe flasin vetëm në atë gjuhë, atëherë fal. Me ata në gjuhën që ata flasin. Që edhe ti të tregosh i armatosur, i fuqishëm përpara tyre. Dhe dobija vëllezër e shkrimit të tekstit apo davës në të lloj formë pyetje përgjigje ka dobi të mëdha. Ndër këto dobi është që sepse bën njeriu më kurioztar, ja lehtëson akoma dhe më shumë kuptimin e tekstit, mesazhit, qëllimit. Por e ndihmon atë që edhe ta mbajë mend më mirë. Cili është zoti ynë? Thuaj zoti im është e tjerëti, deri në fund si zot ta marr. Dhe kjo është edhe metodologjia në Kur'an. Yes'aluna 'anil mahid. Dar metodologjitë në Kur'an është edhe kjo, të pyesin ty për hajdin, pra për periudhat e gruas. Yes'aluna 'anil mahid, 'anil ahilla, të pyesin ty për hënën dhe fazat e saj. Yes'aluna 'anil yatama, të pyesin ty për jetimin. Yes'aluna 'anil anfal, të pyesin ty për anfalin, dashën e luftës. Dhe jep më pas pasojë sa pyetje, Allahu subhanahu wa taala jep po vetë përgjigje sqarimit e nevojshëm për besimtarët. Por edhe profeti alayhi salatu wasalam ka ndjekur një metodologji të tillë, sepse metodologjia profetike në përputhje me atë kuranore, sepse origjina është një nga Allahu subhanahu wa taala. Ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir, a doni të tregoj juve se cilat janë gjunahet më të mëdha? Ja Muadh, dhe të dri me hakullahi ala ibadu, hakull ibadu ala Allah. O Muadh, e ditë cilat janë detyra Allah, detyrimit e njerëzve ndaj Allah dhe detyra Allah ndaj njerëzve. E tjera, shembuj që ka plot në hadithet profetike. Thotë pas autori, nëse të pyesin të cilat janë tre parimet që i ka detyrë çdo njeri të njohë. Pra që janë detyrë për çdo njeri. Dhe thamë që njohja këtu ka kuptimin e besimit të tyre, pranimit të tyre, kuptimit të domethënies së tyre, të vepruarit me to. Pra nuk është thjesht ta dish si një tekst përmendesh, si një poezi dhe kaq. Jo. Por të thellosh në të. Atëherë thuaj, njohja e njeriu Zotin e tij, fen e tij dhe të dërguarin e tij. Kjo është një parathënje e përgjithshme, e përmbledhur e autorit. Pastaj fillon me shtjellimin e secilit nga këto tre parime. Njohjen e Allahut, e parë njohjen e fesë, e dyta njohjen e dërguarit, e treta
Pra dhe këtu shoh, e kuptojmë një Pra dhe këtu kuptojmë një mënyrë të bukur të davës të shpjegimit të fesë. Dhe tërheqjes së vëmendjes së njerëzve dëgjuesve në atë që ti i kupton atyre. Nëse të thonë cili është Zoti yt, pra të pyetësi cili është Zoti yt? Pra kuptimi me të cili është? Kush është ai që të krijoi ty, që të furnizon ty? Cili është ai që ti e adhuron? I nështrohesh, i përgjyrohesh atij? Thuaj Rabbi Allahu alladhi rabbani wa rabba jami'al alamin bi ni'mihi wa huwa ma'budi laysa li ma'budun siwa. Thuaj që Zoti im është ai që më krijoi mua, krijoi edhe tërë krijesat e tjera me mirësinë e tij. Ai është i adhuruari im dhe unë nuk kam të adhuruar tjetër përveç tij. Kjo vlerë është një përgjigje shumë e bukur dhe tepër përmbledhëse. Që përmban të tre llojet e tauhidit, rububien, uluhien, esma ose sifat. Dhe është mirë që ta mësojmë përmendesh. Nuk është thënë ta themi fjalë për fjalë, por të paktën me këtë përmbledhje të bukur. Sepse i jep dëgjuesit një tablo të gjerë të njohjes së Allahut. I jep një kuptim, i zgjeron kuptimin. Pra mund ta ketë kuptimin kufizuar, njohurinë, por ti me këtë lloj përgjigje ja zgjeron atij. Dhe në tjetër kohë i shpjegon që është shumë e thjeshtë, shumë e qartë. Pra nuk ne nuk jemi si krishterët që kur i pyet ata për Trinitetin, kërkon ta sqarojnë Trinitetin sepse është paradoksal, ka kundërthënie. Thuash Zoti është një dhe pastaj tre, ku nuk nëse heq një, nuk është më një, nuk është më një e tjerë siç si e thon ata, duhet mos pasur përgjigje, sepse është pamundur të një përgjigje me kuptim. Për të gjë, për të pyetje, thonë besoje si që është dhe mësynet të një. Subhanallah. Pra i pengojnë njërësit nga njohja e Zotit, që është kryesorja, dituria më e madhe, nevoja më e madhe, e njërësit të njohin Zotit, ata i pengojnë. Thonë besoje si që është, kaq, ja. Zotit im është, a i që më kryoj mua? Krijoi dhe të gjallësat e tjera me mirësinë e tij. Prandaj vetëm atë adhuroj. Dhe nuk ka adhurësën tjetër përveç tij, pra nuk i bëj ortak, nuk i shoqëroj as kënd adhurin. Përgjigje shumë e bukur. Tepër e qartë, tepër përmbledhëse. Për shembull, në rrjetet sociale të gjithë kemi miq të afërt që janë larg, shumë larg fesë. E shkruan këtë frazë nga ky libër. Pyetje, cili është Zoti yt? Përgjigja, që është përmendi autor, kaq. Me kaq lërë, kush dëshiron, ka interes, do t'i pëlqejë, do t'a mësoj, mund të pyes, pra i hap një dritare dave, nërmjet ti dhe teje. Shpërcëm, shpërcëm. Dhe Zot Lezer do të thotë fjala rrap që ne përkthim Zot, por ka një kuptim shumë më të gjerë se kaq. Ka rutinën e atij që krijon, që furnizon, që kontrollon të tëra çështjet e universit, që jep jetën, vdekjen, shërimin, sëmundjen, shërimin, suksesin, dështimin. I vetë ai cili krijon mëson, frymëzon dhe inspiron krijesat se si të jetojnë në habitatin e tyre, në atë ambientin e tyre. Allah i lartësuar. Krijimi i Allahut është në mënyrën më të bukur. Jo thjesht i krijoi dhe i la të panjohur, i la krijesat të panjohura si se cili është ushqimi i tyre dhe se si duhet të arrijnë ushqimin e tyre. Jo, i mësoi një procesi. Kemi thënë për të argumentesh fëmia, cili sa del nga trupi i nënës së tij, di se si ta thith qumshin nga gjiri nënës së tij. Kush e mësoi? Kush e mësoi këtë njeri? Sa erdhi momentet e parë që ai në këtë botë ai e di se çfarë duhet veproj nëse e vendos në kraharrorin e nënës së tij. Allahu akbar. Jo vetëm kaq, por plot krijesa të tjera sa dalin nga veza. Dhe nuk e kanë shumë prej tyre, nuk e kanë as nënën pra, din
siç ndodh me breshtat e detit për shembull, dal nga meza dhe lëshohet drejtë në ujë. Breshta e detit i bën vezët në brek të detit, brenda në rër. Sa çelin vezët, dalin breshtat e vogla, lëshohet më njëherë në det, nuk ikin djathtë as majtas apo mbrapa, jo, drejt përpara detit. Kush i mësoi ata që ky është vendi ku duhet jetojnë? Kush u mësoi atyre notin? Kush u mësoi atyre se cili është ushqimi i tyre në det? Shumë gjitha krijesat. Krijimi i Allahut është i përsosur. Prandaj vetëm një njerëz i sëmur mendje madh, arrogant, i sëmur me ndërishtat apo me i sëmur me veset e zemrës e mohon ekzistencën e Allahut. Ai i cili nuk do ti nështrohet bujarit, dhuruesit të madh, të gjithë mëshirshmit, të mëshirplotit, që nuk ka nevojë fare për ty. Por ti ke nevojë për të në çdo moment, në çdo hap të jetës tënde, në dynjë dhe në ahiret. Dhe Allah i është mëshirshëm, vazhdimisht tafton edhe pse ti e mohon, e kundërshton, e ofendon, e lufton. Fenë e ti, imanin tek ai, se Zoti s'mund ta rrëfoj askush. Ai prapë të krijon shtaqje që ti udhëzohesh, të udhëzohesh, të hap porta të udhëzimit, që ti të kthehesh, të pendohesh. Dhe del njeriu pasaj, pas gjithë kësaj mrekullie nga Allahu dhe mëshirë të madhe për ti, thotë, e kam bërë nasën sikur të jetë Zoti. Dun t'ja bën njerëzve idenë e nasës, sikur kjo është epiqendra dhe burimi në cilin ne duhet marrim informacionin për çdo gjë. Jo Allah. E para punës NASA, vetë shëncarët e NASA-s kanë kundërshtime me njëri tjetërin. Për çështje që janë teoritë më dhaja në dy janë, kanë kundërshtime me njëri tjetërin. Dhe ata nuk janë gjë tjetër, vetë se njërës. U pranohet fjala në bazë të studimeve, argumentave shkencore që paraqesin, sepse nuk ka kundërthënin dhe me të fesë dhe shkencës, ndryshëm da të zhumë të apareqisin disa shkencëar që e mohojnë disinësën e Zotit. U javë njërës dhe idejnë si kur feja e lufton shkencën. Jo, së shfare mërtet. Në Kur'an e kemi ajete që të regojnë për orientime shkencore. Në Kur'an e kemi ajete që e nëzisi njëri unë të mësoj, të kërkoj, sepse në përmjet tyre dhe të njohë madhështinë e Allahut. Ishe vërtet që ka. Po, ka kundërshtime dhe luft dhe qëndrim të hapër refuzues të fesë ndaj asaj shkence të gabuar që u interpreton njerëzve jetën e saj bote apo pasdekjes në një mënyrë krejtësisht pa vërtet. Në tjetë shkencari më i madhe që e thot, filozofi më i madhe që e thot, e vërteta, muslimani i përmbahet të vërtetës si pas Kur'anit dhe Sunnetit. A i cili më krijoi mua dhe më edukoi, përmban një proces edhe kuptimin e edukimit, edukim e mësoi Allahu si të jetojmë këtë botë. Dhe kjo fjalë ka dy kuptime, kuptimin përgjithshëm dhe kuptimin përveçëm. Kuptimi përgjithshëm është ajo që e tham pak edhe pak më parë, që Allahu krijon krijesën, por një proces edhe frymëzon dhe mëson e inspiron atë se si të jetojmë. Një ndërtim me Ademin alayhis salam. Wa allama al-adama al-asma'a kullaha, dhe i mësoj Ademit emrat e të gjithave. Dhe thonë dietar, jo thjesht ky është zjarr, por ky është zjarri dhe djeg. Ky është uji dhe pihet, dhe përdoret për të dhe për atë. Kjo është kafsha dhe përdoret mishi i saj për të dhe për atë. Jo thjesht kjo është kafsh, kjo është pemë, kjo është mal, jo. Por edhe rolin e tyre, dobinë e tyre. Dhe kjo është ai krijim me dukim, me frymëzim, me inspirim, me mësim i përgjithshëm që Allah i dha të gjitha krijesave. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Çdo mirësi që e keni, ju e keni nga Allahu. Ndërsa ai veçanti është ai krijim me dukim i veçantë që Allah i lartësuar i dha në radhë të parë pejgamberëve dhe më pas besimtarëve, njerëzve të mirë, dhe që është udhëzimi. Dhe që është udhëzimi në rrugën e drejtë. Thot Allah subhanahu wa taala, "O laula fadlullahi aleikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Walakin Allah yuzaki man yasha." Nëse nuk do të ishte primërsi dhe mëshira e Allahut, askush nga ju nuk do të shpëtonte nga shejtani.
Skush. Por Allahu me mirësinë e tij shpëton këtë dëshiroj. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wasuqa wal-isyan. Ulaika hum ar-rashidun fadlan min Allah wa ni'man. Por Allahu a bër juve të dashur imanin, besimin, u zbukuroi atë në zemrat tuaja. Kush? Allahu. Dhe u a bër të urryer juve kufrin, shturjen, gjunafin, kundërshtimin. Të tillët janë të udhëzuarit në rrugë të drejtë. Dhe kjo është mirësi dhe begati nga Allahu. Ky është ai krijim dhe udhëzim i veçantë. Allah subhanahu wa ta'ala dhe edukimi veçantë u dha robërve që ndeshin udhëzimin e tyre. Dhe Zoti i të gjitha krijesave, dhe pra të gjitha krijesat u krijuan, jetojnë, u shjehen me mirësitë dhe begatitë e Allahut. Me mirësitë dhe begatitë e Allahut. Sa do të përparojë njeriu, një shoqëri, një vend, dhe të mendoj se me anë të shpikjeve teknologjike apo arritjeve shëndësore mund të jetë pa nevojë, mund të mos ketë nevojë për Allahun e lartësuar. Kjo është krejtësisht gënjeshtër. Nevoja e njeriu për Zotin e tij do të mbehet e pandryshuar e përhershme. Nevoja e krijesës për krijuesin nuk mund bëjë dot krijesa pa krijuesin. Nuk mund vit dot në ekzistencë pa krijuesin e saj. Dhe ai është i adhuruari, pra Allahu madhështor, që krijoi, furnizoi, udhëzoi, drejtoi, furnizoi, inspiroi krijesat. Të tëra krijesat. Ai është i adhuruari. Pra ai e meriton të adhurohet. A krijuan, a furnizojnë, a udhëzojnë bustet, varrët, tërbet, teqet, kryqet, ikonat që adhurojnë njerëzit sot e të tjera krijesa? Pa dyshim që jo. Asgjë për tyre nuk mund të bëjnë. Por dhe vetën e tyre duhet ta bëjë dikush tjetër, pra të marrë, të bëjë një bust dhe ta vendosë tek njerëzit dhe më pas ta adhurojnë. Lejse li ma'budun siwa, nuk ka për mua të adhuruar tjetër përveç ti. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Pra dy bazat. Të pranosh se i tërë adhurimi për kretë Allahut dhe ta mohosh të gjë nga të tjerët. Ose pranosh, ta refuzosh kategorikisht të mbash qëndrimin më të prerë nda i dhujtarisë. Se nuk mund t'jesh besimtar nëse mendon se Zoti është një, por ka dhe birë. Apo të mendosh dhe të besosh se Zoti është krijuesi më i fuqishmi, por ka edhe për krijesave që të shërojnë, të furnizojnë, sjellin jetën apo vdekjen, siç bën Betashin apo ekstremistët e sufistët e tjerë. Thotë Allah subhanu ta'ala, kul inna salati o nusuki o mahjaj o mëmbati, lillahi rabbil alamin, la sharika la. Thuaj, namazim, kurbanim, jeta ime dhe vdekja ime janë vetëm për Allah. Janë vetëm për Allah. Nuk ka të adhuruar, shëqyruës, të tjerë me të në to përveç. Allah subhanu ta'ala, vetëm Allah për i vetëmi. La sharika la. Dhe me të gjë unë jam urdhëruar. Ndalojmë me kaq inshallah pjesën e mbetur nga ajo që lexuam, inshallah e përfundojmë mësimin e ardhshëm. Elusim Allahun e lartësuar që ta pastrojë dhe ta forcojë të uvidit tonë në zemrat tona, të udhëzojë të afërmit tan, ta bëjë neve sebeptar në hajër, në çështje të mira, dhe të bëjnë edhe se bëptar në largimin dhe shuarjen e të këqijave. O subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.